Bledi Çuçi për të kuptuar më shumë situatën, çfarë po ndodh me bujqësinë, apo vazhdon puna, a ka pjesë të saj që janë bllokuar? Mirëmbrëma, ministër Çuçi. Mirëmbrëma, Ilva. Unë e shoh që ju i keni takuar personat e lidhur me sektorin, ëh, sepse zoti Rapaj sapo tha që ja kemi thënë ministrit gjitha shqetësimet, por si është panorama që ke ti mbi tavolinë në këto momente? Si është sektori i bujqësisë? Përgjithsisht, sektori bujqësisë është mirë, ndoshta sektori më që mbahet më mirë në këtë kohë krize në Shqipëri, por jo vetëm Shqipëri, unë pata një komunikim edhe me kolegët e Ballkanit plus edhe dy kolegë të ministra të Kroacisë dhe Slovenisë, si ministra që janë pjesë e BE-s, edhe në përgjithsi sektori i bujqësisë në këtë periudhë kudo ka qenë sektori që ka performuar më mirë. Sigurisht brenda sektorit ka momente që hecin, momente që nuk funksionojnë mirë, por në tërsinë e vet ka funksionuar mirë deri tani. Cilat janë problematika? Ka probleme me shitjen e produktit fermerëve? Siç zoti Rapaj përmendi dy produkte, kastravecin dhe luleshtrydhen, nuk di çfarë po ndodh me prodhimet e tyre, po shkojnë në eksport, po arrin tregun vendas, abuzimet me çmimet, ju merreni me radhë, pastaj ju pyes. Po, përgjithsisht sektori i perimeve, i fruta perimeve, ka qenë mirë, madje një nga tregusët kryesor të performancës sektorit që janë eksportet e produkteve shqiptare të fruta perimeve jashtë Shqipërisë, ka shnuar një rritje të konsiderueshme në këtë tre mujor dhe sidomos për muajin mars, kur ne kemi qenë dhe në karantinë plotë. Ato që përmendi zoti Rapaj, që ka përmendur trangullin edhe luleshtrydhen, këto janë dy produkte që sigurisht varen nga konjunktura e tregut. Duhet të keni parasysh që çmimi i fruta perimeve, sidomos atyre që shkojnë për eksport, por që deri diku pasa vendosin dhe çmimin brenda, varet shumë nga konjunkturat ndërkombëtare që nuk lidhen domosdoshmërisht me cilësin apo koston e prodhimit të këti produkti në Shqipëri. Dekor, po nëse produkti nga fermerët e lushnjës dalin me del qmimi i kastravecit, po themi 12 apo 15 lek, dhe pasaj grumbulluesi e shet me 1 euro apo 125 lek sa i bje, këtu ka diçka që nuk shkon, ka një abuzim në zinxhirë. Po pra po, të që ta kuptoni tani, ju keni qeft shifni atë që shkon me 12 lek. Ndërkohë që 3 ditë mbas 12 lekshit, çmimi i kastravecit të gjatë shkoi 1000 lek, po themi të gjithmonë të vjetra, pra po të vjetra sigurisht. Dhe çmimi i kastravecit shkurtër që shkoi në 400 lek apo 40 lek të reja. Pra janë konjunktura të çmimit dhe ka pasur një javë që është shitur me këto çmim. Luleshtrydhja shkoi 1200 lek, 1300 lek. Dhe këto janë çmime në serë, në fermë. Pra çmimi që ja merë fermerit, jo aji që e shtet eksportusi jashtë. Për fermerin po pyes tani, sa i fermerit do një garanci që të mbjellë prapë produktët dhe ku do e shes? Të bëri për shtypi që ishte kastravec 1000 lek. Po sigurisht. Apo 1200 lek. Po pra, se nuk duhet të matemi vetëm me një ditë, të marrim lajmin e një dite dhe atë ta bëjmë lajm dhe atë ta mbajmë pastaj ta servirim në çdo ditë, ku ndërkohë çmimi është shumë konjunktural dhe ne duhet matemi gjatë gjithë periudhës së prodhimit të këtij produkti. Dhe pa diskutim që këto dy produkte kanë pasur një luhatje çmimi në treg, por ju thash kot në ditët e fundit, javën e fundit pati një rritje të konsiderueshme të çmimit të dy këtyre dy produkteve. Nga ana tjetër, përveç pjesës së sektorit që merret me prodhime dhe produktet e freskëta bujqësore shqiptare, ne kemi vënë theksin shumë dhe është pjesë e strategjisë tonë që ne të rrisim dhe të forcojmë edhe pjesën që lidhet dhe sektorit që lidhet me agropërpunimin, si një mënyrë shumë e mirë që ne të kompensojmë të gjitha të humbje që mund vi nga mosshitja e produktit të freskët. Dhe që kemi shumë përshtytje sot që flasim në Shqipëri ke agropërpunimi. Vetëm në këtë vit, pra vjet po themi, pra në vitin që kemi aplikuar i pardin, si një skem që ndimon dhe mbështet bujqësinë shqiptare,
Ne kemi dhën 10 kontrata, pra kemi kontraktuar dhe kemi financuar dhe 60% të shumës investimeve të sektorit të agropërpunimit. Unë po ju them një gjë, në momentin që këto kontrata do të përfundojnë, për shembull, po ju them luleshtrydhja, sa ton të ketë Shqipëria të mbetura mbas procesit të shitjes së frutit të freskët që ka dhe çmimin e lartë, të gjitha këto nuk do të hidhen në kanal, por do të shkojnë me çmimin e Kosovës, do t'i blej sektori i agropërpunimit. Dhe në tërsinë e vet, ky produkt sigurisht do dali në fund të dhe bilancin përfundimtar do dali gjithmonë me fitim. Kështu që këto janë, se është shumë delikate, sektori bujqësisë është shumë delikat, kështu që këto janë të gjitha element të një ekuilibri që ne përmundohemi ta kemi sa më të sigur dhe gjithmonë në rritje. Kur thoni që do e marri agropërpunimi, pjesën që nuk do shitet, keni arritur, keni bërë marveshje me palët në fjalë, apo e keni si projekt? Jemi demokraci liberale me ekonomi tregut lirë. Marveshjet i bëjnë kjo demokracia dhe koronavirusi nuk po shkojnë mirë me njëra tjetrën. Dhe ju vetëm këtu në Shqipëri. I bëjnë biznes, në qofë se donit, këthemi në kone, në verit, këthemi, s'ka problem, po është diskutim shumë i gjatë. Jo, po që mund t'japi shteti kontribut për fermerët, nuk përjashtohet kjo. Qofte dhe për eksportet, apo të përfshihet në një mënyrë ndime. Sa po ju thash, kemi financuar rritjen e sektorit të agropërpunimit, vetëm gjatë këti viti kemi 10 kontrate që kemi financuar dhe 60%. Pra, një njeri, një biznesmen, i cili bën një investim 1 milion euro në sektorin e agropërpunimit, për të përpunuar fruta perime, ka marrë nga ne 600.000 euro grant në mënyrë që të forcohet ky sektor që të mbushë dhe mbulojë gjithë atë boshllik që mund krijohet nga vetë funksionimi i tregut të frutat dhe perimeve të fresta. Pra, ne kemi dhënë realisht, pra, ju thash, kemi kontrata reale, janë qindra mijëra euro që janë hedhur pikërisht për të forcuar këtë sektor. Ministër Çuçi, a ka një balans, një ekuilibër midis fermerit dhe grumbulluesit për shembull, mos po përfitohet pak nga njëra palë? Mirë, ajo është një marrëdhënie gjithmonë në kuptimin që është marrëdhënia që pa të cilën nuk mund të funksionojë sektori, në radhë parë. Ka tendenca si nga fermerët ashtu dhe nga grumbulluesit për abuzimet të ndërsjellta. Ne po mundohemi që të ruajmë një ekuilibër sa më të mirë midis fermerit edhe grumbulluesit. Pa fermerin nuk do kemi prodhim, pa grumbulluesit nuk kemi shitje. Dhe po nuk patëm shitje, le të kemi prodhimin më të mirë në botë, ato do shkojnë dëm edhe do hidhen nëpër kanale. Pra po nuk gjetëm tregje të reja, dhe tregje të reja i gjen gjithmonë grumbulluesi. Ai që shkon dhe promovon dhe shet produktin shqiptar jashtë Shqipërisë. Është një ekuilibër i brisht, ne po e simulojmë që të kemi marrëdhënie sa më të forta dhe të nëshina ligjore. Është në politika tona që grumbulluesit duhet të jenë një nga halkat kryesore që do mundet krijoj bashkimin e prodhimit bujqësor. Pra, në qoftë se ne nuk mund kemi ferma me 1000 hektar apo 2000 hektar, sepse e kemi shumë fragmentuar tokën bujqësore në Shqipëri, një fenomen që e dimë gjithë bashkë, të paktën ne duhet të synojmë që të bashkojmë fermerët në prodhim, që do thotë një grumbullues që siguron tregje në Europë për një produkt caktuar që mund të jetë domatja për shembull. Merr kontrakton 200 fermer, 250 fermer, i kontrakton, i imponon fidanin, i imponon plerat, pesticidet që duhet përdori, i imponon procedurat që duhet të ndjeki gjatë gjithë fazave të rritjes së domates, dhe duke imponuar këtë gjë, i para kontrakton fermerët, duke i thënë që ky produkt po e bët me këtë fidan, me këto plera, me këto standarde, si që themun, ju e keni të shitur tek unë
për 2 apo 3 vite. Po ndonjë mënyrë të subvencionohet direkt fermeri, ministër, ka? Si? Direkt fermeri, të subvencionohet fermeri për produktet që buxheti i shtetit e di që ecin më shumë. Ka, po studioni dhe mënyra tilla? Ne me ato para që kemi në dispozicion nga skema kombëtare, ne financojmë drejt për drejt apo suportojmë apo mbështesim drejt për drejt fermer. Pra, çfarë paraje del nga buxheti i shtetit për mbështetjen në bujësi shkon drejt për drejt ke fermeri. Të paktën me skemën ku unë jam ministër. Ndërsa, ke pjesa i partit, ka hapsira për të subvencionuar, për të mbështetur drejt për drejt fermerin, por edhe sektore, dhe pjesë tjera sektorit, si që është përpunimi, apo agrobiznesin, përgjësi, pra shumë format tjera që mund tjenë pjesë të gjithë zinxhirit të madhë të produktit të prodhimit bujësor. Kështu që, për skemën kombëtare, për paratë që e buxheti i shtetit, ajo shkon 100% ke fermeri. Si janë shifrat e deri tanishme të eksporteve dhe të humbjeve për shkak të situatës? Si është raporti? Shifrat janë pozitive. Në 3 mujorin e parë kemi rritje të eksporteve të, dhe këtu flasë për fruta perimet, rritje të eksporteve të fruta perimeve, sidomos marsi ishte goxha pozitiv, shkoi në kufit e 20% që të rritja, me marsin e 2019-ës flasë gjithmonë, ne krahasojmë gjithmonë me një vit më përpara. Kështu që shifrat për pjesën e fruta perimeve ka qenë shumë pozitive. Por sektori nuk është vetëm fruta perime, si që tam, kemi probleme me pjesën e, sidomos me pjesën e peshkimit për shkak të rënjes së kërkesës nga tregu për produktet peshkore, për si rezultatin mbytjes restoranteve, i mbytjes turizmit, e kështu me radhë, gjëra që dihen, dhe kemi një rënje të prodhimit të produkteve peshkore, kemi një rënje të produkteve peshkore dhe si pasoj e mbylljes të disa kanaleve të eksportit me vende të cilat merrin rregullisht produkte të përpunuara peshkore nga Shqipëria. Pra kjo është pjesë e sektorit e cila duhet parë me vëmendje edhe duhet që gjatë gjithë ushtrimit që do bëjmë gjatë kësaj periudhe të nxjerrim humbjet e sakta që mund të vinë në sektor si pasojë e situatës që vjen për shkak të COVID-19-s. Ndërsa për pjesën tjetër pastaj, çdo gjë ka funksionuar mirë, ne kemi qenë të kujdesshëm që mos ndërpritet asnjë sekond, qoftë prodhimi bujësor, qoftë edhe tregtimi apo qoftë kanalet, mos bëhen kanalet e qarkullimit të prodhimit bujësor. Deri tani ja kemi arritur, nuk e dim si do shkoj në të ardhmen dhe sa do zgjatet gjithë kjo situatë absurde që ka ardhur për shkak të COVID-19-s, por një gjë është e sigurt që unë si ministri i bujqësisë kam vëmendje 24 orë në këtë aspekt dhe rregullisht tani po bëjmë takime videokonferenca me kolegët e gjithë Ballkanit, siç u thash, në mënyrë që këto korridore të gjelë pra të qarkullimit të produkteve bujësore, mos cënon asë një sekund. Cilat janë shtetet, vetëm shkurtimisht lutem se më mbaroj koha, cilat janë shtetet ku po eksportojmë më së shumti? Dhe mund të zjerojmë, të përfitojmë nga kjo situatë dhe të zjerojmë hartën e shteteve ku eksportojmë? Të gjithë Europa, t'ja numëroj, po doni Maqedoni, Kosovë, Malizi, Serbi, Kroaci, Bulgari, Rumani, Lituani, Ukrainë, Angli, Suedi, pra, e kuptoj. Pra, do ishte një PR shumë i mirë për Shqipërinë, po edhe një përfitim ekonomik që të arrinim të hynim në tregje që s'kemi qenë përpara për shkak situatës. Po, kjo është e vërtet dhe kjo është pjesë e filozofisë tonë. Ne duhet ta zgjerojmë tregun për produktet shqiptare. Me tregun shqiptar... Po, filozofia do dhe instrumenta që të realizohet. Zhvillim të qëndrushëm, po pra, nuk krijojmë dot një zhvillim qëndrushëm të sektorit bujqësisë. Me 3 milion shqiptar, apo dhe me 5 milion me gjithë Kosovën. Kuptoj. Ne duhet këtë azgjerojmë tregun, duhet gjithë Europa të jetë treg për produktet shqiptare. Dhe prandaj ne forcojmë pikat e grumullimit që synojnë eksportin, i forcojmë në mënyrë që ata të gjenë tregjet e reja. Ata janë që gjenë tregjet e reja. Pyetja e fundit. Ata gjenë të imsojnë tregjet e reja në gjithë Europën. Kemi rezerva ushqimore, trim të qetë?
qoftë prodhimet, perime, zerzavate, gjitha? Të rishe qetë, madje do kërkosh të mbash dieta dhe do thush kemi shumë, po, kemi pa diskutim që kemi, ne nëzorëm një nga aktet e pare që nëzorëm me njëherë bas pjesës, bas karantinës që u vendos fillimisht Shqipëri, po tashmë në gjithë Europën. Një nga aktet e para që nëzorëm ishe pikërish kjo gjë, që të i kërkonim të gjithë magazinave të mdhaja, që të siguronin rezervë shqimore për 3 muaj, duke i garantuar atyre që nesër pas nesër rezervat e shtetit do t'i blejnë produktën qofse i mbeten pa shitur në për pikat fundore të shitjes tyre. Kështu që nuk ka shqetësim. Okej. Okay. Ka asnjë problem për lidhje për uri në muajt e ardhshëm. Kjo është edhe një nga çështjet kryesore që ne diskutojmë me ministrat e Ballkanit në mënyrë që mos të kemi në asnjë moment boshllëqe për sa i takon rezervave ushqimore. Dhe këtu kam parasysh kryesisht grurin dhe misrin, që janë dy produkte që ne nuk i sigurojmë dot në vend. Faleminderit shumë, Bledi Çuçi, ministri i Bujqësisë, në komunikim të drejtë për drejtë me Euronews Albania.